kryeministrin kisha dashur me kalu një kohë pak më gjatë bashkarisht, që me mujt me bashkëbisedu, kështu në kuptimin për te takimeve të shkurta, megjithëse jo të shpeshta, po takimeve të shkurta që i kemi bashk. Tash së fundi kam kriju një miqësi të jashtëzakonshme me Hajrullah Çekun, me ministrin e kulturës. Ai edhe është një lloj përkrasje shumë i madh, po edhe një lloj njeriu që udhëzon për të mirë. Hajde se veç kishën obligative me bujtën tënd me një vend malor që hajt për shembull çito. Tre politikan me cilët të kish ku muhabeti mas mirë i cilët i kishë zgjedh. Po, kjo është shumë problematike. A duhet me qenë vetëm vetë vendosë, a mujnë edhe tjerë? Hajde edhe tjerë, pse jo? Të rëgo... Qërë, tash, ekziston një tendencë me thonë që unë e njofë Albin Kurti në miratën, si dhe mos të do njerës që kësë dojnë më kënë të ofërt. Po. Unë kryeministrin e njofë prej vitit 2013, takimin e parë që kemi pasë, nërka që kushtu e njofë edhe ma herë, sigurisht. Po këtë dinë se kamping direkt, di që edhe kryeministri ka qenë në jalë në kamping ma herët. Mirë po me kryeministrin kisha dashur me kalu një kohë pak më gjatë bashkarisht, që me mujt me bashkëbisedu, kështu në kuptimin për te takimeve të shkurta, megjithëse jo të shpeshta, po takimeve të shkurta që i kemi bashk. Edhe sidomos me ndëgju për përvojën e tij prej kohës kur ka qenë edhe në lëvizjen studentore, po dhe angazhimin mandej deri në vitin 2005, sidomos periudha mandej 2005-2010 kur veç është kalimi prej rrugës në institucione. Që kjo është e para. Okej. Okay. Politikan tjerë që kisha dasht me indëgju, ose që me cilë kisha dasht me kalu ko, po. Tash së fundi kam kriju një miqësi të jashtëzakonshme me Hajrullah Çekun, me ministrin e kulturës. Okay. Ai edhe është një lloj përkrasje shumë i madh, po edhe një lloj njeriu që udhëzon për të mirë. Ndoshta edhe me Hajrullah kisha pas qef me kalu ko pak më tepër, që me bisedu për tema të ndryshme. E për politikan tjerë të Kosovës që janë nuk... Ajde edhe një. Qërë tash më mpytë që a kështë e folë për Gjilan me politikanë, të kështë në kallu që me ketë ministra të ishë ataku, kështë pas shumë kërkesa. A, po, jo, hajde një tjetër. Po, për të tjertë nuk po e di për besë, ka shumë. Veç edhe një amë. Prej, nështë prej deputetve, digan me e përzjedhë, po edhe kjo është pak e fështirë, sepse ka shumë deputet edhe që për moment nështë a mund e me aruna një prej tyne. Ai se mbet hatri kërkujtë, veç edhe një amë. Hidajet Hyseni që është i Gjilanit, ai është i fshatit për lepnisme për jardje. Anxhej Dajet ka angazhim shumë gjatë në politikë, okay. Edhe mu më bojmë përshtypje metodat e mënyra që është bashkëbisedon me njerës. Dhe kur shkojmë në takime, sa herë që fletaj është një qetësi që mbi zotëron aty. Se nuk ka, ajde, po, nuk ka stilin e të folur si një politikan, po folë ma shumë edhe i përshtatët shumë ambientit. Unë është shumë i ngritur në aspektin intelektual, ama bashkëbisedon me njerës në një gju që është, ta është përdojnë që me i nënvlerësu njerës kur bisedon me ta, po në kuptimin që është gju shumë miqësore, shumë e rrafshë, si më thonë kështu, në kuptimin që bisedon me do terma, me do fjallë që njerës t'i bënë më një te për mirë dhe koma dafër ti. E nashtë Allah Gjenudet kësha pas qef me ndëgju ma shumë se sa me folë me ta. Okay. Vesh në i pyti aty këto mjavë.